me pushtet dhe në podrumet e karteleve të drogës. Janë 18 ditë të papara në historinë e Shqipërisë. Kur do njëherë shqiptarët nuk janë derdhur në rrugë dhe sheshët e kryeqytetit tyre në emër të asaj përgjegjësie, që është përgjegjësia e lartë, më e lartë, pas përgjegjësisë para Zotit, përgjegjësisë qytetare. Qytetarë dhe rinia shqiptare kanë mbushur sheshe dhe rrugët e Shqipërisë absolutisht, jo kur si një lëvizje fashiste, apo antisemite, apo antitrampiste, jo dhe jo. Ata kanë mbushur rrugët dhe sheshet kundër një diktaturë autoritare që shkelmon, që zvarrit, që shkelmon të drejtat e njeriut dhe zvarrit qytetarët paqësor, kundër një diktaturë autoritare që ka ndërtuar në Shqipëri narkoshtetin e vetëm në Europë. A e kuptoni ju si jeni tani? Unë shoh ku i keni pozicionet në piramidën e narkoshtetit ju. Se janë trafikantët, janë biznismenët, por në kryen e ju, a e kuptoni apo jo, se çfarë ndodh, pse janë ata njerëz në shesh, pse janë ata, vetëm Gjika me Alin, kanë lëvizur 50 ton kokainë, të paktën 7 miliard euro. A i shifni ju ndërtimet dhe dëgjoni do të them një gjë këtu. A Altin Toplini ta dini